Përshëndetje, të dashur miq dhe ndjekës të faqes tonë e Real Estate. Ja tek ndodhemi sot nga fshati Mborje, rreth kodrave të qytetit të Korçës, për t'ju prezantuar me një pasuri të paluajtshme, me një sipërfaqe toke prej 350 metrash katror dhe një gjurmë ndërtimi në të e 120 metrave katror të kësaj shtëpie private, e cila do të mund të bëhet tuaj kjo pronë. Me një çmim fantastik. Atë të vetëm, 57.000 euro, i cili mund të jetë disi i diskutueshëm pranë studios tonë e Real Estate. Por le të shohim edhe përbërjen e kësaj shtëpie. Më ndiqni, ju lutem. Mirë se erdhët në brendësi të kësaj shtëpie private, të një organizimi 2 plus 1. Ky salon mikpritës ka të mirë vendosur në të dhe vatrën e druve të zjarrit, e cila do t'ju jap një kënaqësi të papar gjatë ditëve të dimrit. Por gjithashtu, në krah të tij ndodhen të pozicionuara dy dhomat e gjumit, të cilat, ashtu siç mund t'i shohim, janë të gjera, të bollshme, por edhe të larta. Dhe kjo dhomë tjetër gjumi e pozicionuar në pjesën lindore të banesës. Dhe kjo, siç mund ta shohim, një dhomë me hapësira të bollshme për shndrimin e saj sipas dëshirës. E fundit, por jo për nga rëndësia, është dhe tualeti. Një tualet i gjerë, i bollshëm, i mirë arreduar. Kjo shtëpi e vogël private, e ndërtuar sipas dëshirës të pronarit të saj, brenda saj ndoshta nuk përmbante kuzhinën, por le të shohim së bashku ambientin ku është pozicionuar sipas tij kjo kuzhinë e vogël, e cila ndodhet në këtë ndërtesë të dytë. Është kjo ndërtesë në pjesën e jashtme të banesës, që sapo pam, e pozicionuar mbi oborrin prej 350 metrash katror. Nuk janë vetëm këto ambientet shoqëruese të kësaj njësie banimi. Gjithashtu, një ambient tjetër relaksues, shlodhës, por që do t'ju ndihmojë të ushtroni artin e kulinarisë, është dhe kjo zgarë e jashtme, tek e cila do mund të piqni mishin dhe ta shijoni atë në shoqërinë e miqve tuaj. Sigurisht që dhe në më tepër hapësira, shtrihet ky oborr i gjerë, i gjatë, tek i cili do mund të krijoni oazin tuaj të kënaqësisë dhe të qetësisë. Është pikërisht kjo pronë, e cila me metrat e saj të truallit, me sipërfaqen e saj të ndërtimit, me pozicionimin e këtyre godinave, do të vijë në shitje me çmimin që thamë më përpara, për vetëm 57.000 euro, të cilat sigurisht mund të jenë të diskutueshme pranë studios tonë EK Real Estate, e cila ndodhet në bulevardin Gjergj Kastrioti dhe kryqëzimin e rrugës 1 Maj në qytetin e Korçës. Por gjithashtu, për një vizitë në pronë, na telefononi në numrat tanë të telefonit 069 39 88 918 ose në numrin tjetër 069 78 96 222. Dhe mos harroni, pronat më të mira i gjeni vetëm tek ne. EK Real Estate, emri që duhet i besoni. Tek ne, më shpejt, më sakt, më sigurt. Ju mirëpresim.